A ideia kur janë dy shtetet të shqiptarëve? Po, ose janë dy shtete të shqiptarëve? Nuk kanë dy shtete shqiptare, janë dy shtete të ndame me shumicë shqiptare. Po, dëgjoj, letë është ndoshta prej karikës teme me thonë krejt këtë folklor me qupone. Pse e them këto nuk është për me tregu folklor, as për me shqit men këtu ose patriotizm ose diçka, unë teknikisht besoj edhe mendoj që është gjithë ma e mirë, jo vetëm për shqiptar, po edhe për rajonin ku na jetojnë. Kosova nuk është rrethuar me Danimarkën, Holandën, Suedinë, është rrethuar me disa popuj me cilët kemi pas problemet maja historike edhe vazhdoj me pas sët edhe teknikisht e kemi të hapun mundësin që me pas problemet në tarmën. A kemi pas problem që një pjesë e madhe e liderve tonë, mos them të gjithë, kanë mendu shumë afat shkur zgjidhjet që i kanë njek ose që i kanë afru para popullit vetë. Ato shpesh kanë qenë varën edhe prej rrethonave historike, edhe prej aleancave, në cilët është dash shpesh me u lidh, shpesh gabime, shpesh mirë, ku vetë fundit pak ma mirë. Po, në moment kur je lider, edhe kur merë përsi për me udheq një këmë, një popull tonë, ose kur delë ku vetë fundit me demokraci me lypë vota për me udheq një popull tonë, të dush me mendu pak ma afat gjatë për tarmen e ati populli, se për njëshë nuk je lider, je vetëm pushtetarë. E pushtetar mund me qenë se cili. Apo me dojnë këta lider të i dëgjuan pra deklaratat të dy kryeministre, njeri pra Zoti Kurti e ka pas si postulatin kryesor të fushatës dhe të partijë të bashkimin kombëtar. E kam pas edhe, si që duket kove fundit e kanë harru, une nuk e di teknikisht se qka mendon Zoti Kurti apo Zoti Rama kuraj fletë si person, po si pushtetar nuk e thot këtë punë. S'pa ku deri tash edhe nuk e punojnë asë njoni këtë, nuk ka një strategji caktume, nuk i kena pas asë njerë punt më ftoft Kosova me Shqiprin, nuk kemi qenë ma distancum. Kosova me Shqiprin, apo lidert në dërmjët vete? Po lidert e udheqin këtë shtetë, unë nuk mu i me thonë që lidert me zveti kur ata e në udheqësit dhe të dytë paracesin bi 50% të votuzve të shtetit, të më thonë teknikisht e paracesin edhe shtetin e vetë. Edhe krejt kjo e ka bu një situatë që tash edhe ne po e shti vetën në qatë grupin, po e mëhar drejtën në shti vetën e grupit që e dumë bashkimin komtarës, që po merëmi tash me zgjede teknike të i problemin, këshim pas qef me omarë me zgjede teknike. Me të regu që zgjidhja bashkimin komtarë nuk është vetëm folklore dhe patriotizm, po është zgjidhje e mirë për shumicën e aspekteve që neve sot i kemi. Përpasit, tri përpasit kryesore që i sjellë, shkurtimisht se jemi panel me izëruar dhe dhe të bajnë. Unë menoj përpasia ma nësishme që duhet gjithë me menuar siguria, një shtetë. Unë jemi shumë, numër kemi sigurit. Pa tjetër, edhe këtu nuk ka nevoj me qenë as inteligent, as me qenë me njofë geopolitikën, as kërë gjë. Një shtetë maj madhë, edhe me teren, edhe me popullësi, është gjithmonë ma i letë me embrojt vetën, edhe me qëndru ndaj të thema ashtu sulmeve të mundshme të popujve për rreth, ose qëtëve për rreth. E dyta është zhvillimi ekonomik, një shtetë i cili është maj madhë, ka treg më të madhë, ka konkurencë matë madhe, sidomos konkurencë edhe interesantë në kuptimin e qasjes në detë, maljeve të tjera,